Në fshatin Torovicë të Lezhës, gjatë natës kanë ndodhur disa vjedhje në bagëti. Persona të pa identifikuar duket se kanë hyrë në stallat e bagëtive, duke I prerë, më pas I kanë marrë duke lënë pasë dhe gjurmë mbetje të kafshëve të therura. Banorët kanë denoncuar rastin në policinë, ndërsa bëjnë apel në media që përgjegjësit të vijnë para drejtësisë. Vëmë në zdim që kur kina shku, unë kam një lop të herë, kur kam shku, kam gjithë venin me gjak. Dy krenat e thive, një është I 100 kilësh, një 14, të 2000 kanë marrë. I kanë prerë? I kanë prerë në qofë. E kanë në nëzorë, të kanë prerë rjetat, e kretë. E kanë himarin. Kur mund këtë nëllë? Ja, zdim që, për është tonë. Jo, nëse dim, shenë kanë lefë thonë notën, nëse kina një. Sa dëmë është për ju kja? Si sa dëmë për një mërë? Na me shqitoj e tyojmë, një të ardhën se kina kunë, një kem të burrit tem, ishin e 20.000 lek kina, s'kina tjetër. Policia ka? Ja, ja, policia, zuja kanë njëftu I herë. Po, po. Kanë nëllë shpesh vjedhje? Bol. Për shdë, ta shtri vjetë, si dhe mos ljub, visha, thëj, ma shumë derë. A janë marë masën dhe një herë? Asi herë, I kapin e ilshojnë atë hajdutët. Ju vetë keni dyshime? Po të është na, zdim që ose janë bon shumë të është. Tonë janë pa lek në gjepë, në sunë, thujmë, sunë jashjesim kërkuj. A keni frikë se do të përsëritet si situatë? Si, jo mërë, në du të mi hekta, është kina shë me bojnë, du të me shetë ljopte, me hopë për i këtonë, s'kina shë atë bojnë, sunë jetu e mishtona, I të kina. Në kanë vjedhë gjithëj njaj, një thej njaj tjetërit, edhe një vish njaj tjetërit, I ta është sone. Ju personalisht? Mu di. Gjithëj? Po. A janë rastet përsëritur? Janë përsëritur se kanë marrë lop, e kanë marrë thejt, e kanë marrë në karrocën, I kanë prej ata, kanë marrë në karrocën, I kanë qove. Karrocën si e kanë gjithë në barë. Policia ka ardhë? Policia ka ardhë, s'ka vëzhguve asjerë. Edhe e ka është kretë e mundshme që të gjinin. Keni dyshime, kush mund të? Nuk më në gjamë se janë shumë. Po tjetë zonës? Po pa tjetër se, ta shumë zvitë shpijo, të stadi shpijin ti. Cilja është apeli ju? Apeli është një atë se policia ka mundësi me gjithë, se kamera ka në bend atë, një lokal që ka kamerë një atë, se në krasi ka bëjë vishë djerë ka thejë dosa e shaka marë, kamera është e kërëbërëndi, që se se ka kalu në rrugë të mundshme, ka në mbëldërë, e mundë gjinë. Domi është I madhë për ju? Po sa punë damit, damit është në me shëtejë dojë me thejë me pulla dreshtë, në skina tjetër. A keni frikë se do përsëritet? A, pa tjetër, pa tjetër. E të pare I mujë të bankit në gjarja, ja morin tjetë, shatë dhe thejk ishte në vadhe shkajti halgji, edhe ja morin. Rastet të tila të vjedhjeve të kafshëve janë të shpeshta në fshatrat e Lezhës, dërsa për banorët që merren me mbashtimin e tyre, dëmët janë të mëdha.